Mirë mbrëma dhe mirë si o gjemë shikues të nderuar, sërish jemi bashkë me misionin Provita edhe ata duke u emetuar drejt për drejt. Sonte do flasim për një temë për cilën ndoshta shpeshherë dëgjonin nga njerëzit të ndryshëm, por pak më radhë në emisionin Provita do të flasim për kirurgjinë plastike me theks të veçantë atë estetike. Ndërkohë që në studio sonte me ne dhe bashkë me ju është doktor Artan Dika, subspecialist i kirurgjisë plastike në Klinikën Universitare të Kirurgjisë Plastike dhe Rekonstruktive. Doktor Dika, fillimisht faleminderit që ndatë kohë, erdhët në Provita dhe si që ta më erë, do të flasim për një temë për cilën do shta kohëve të fundit të më tepër ka filluar të trajtohet kjo temë dhe kam jashtë personat të cilët tashmë edhe përshka që shëndecore, po disi i bashkan gjitën edhe asaj përshka që estetike dhe i nënshrojnë në kirurgjisë plastike, por për fillim të këti emisionit, disa sqarime rreth asaj se çfarë në të vërtetë është kirurgjia plastike dhe cilat trajtime i ngërthejnë në vete normal kirurgjike. Ju falënderit për ftesën, kënaqësia është e imja të jem studion tuaj, ndjehemi nderuar të marrë pjesë në emision. Shpresoj që sa do pak të sqarojmë disa gjëra, sepse kam mjaft keqkuptime, interpretime të ndryshme. Kirurgjia plastike nuk nënkupton plastifikimin e personit. Do të thotë plastikos është një fjalë vjetër greke, përmendi shpesh për të sqaruar njerëzit, fjale vjetër greke që do thot ta modelosh, t'ja përsh formë. Do thot kur themi që një person ka bërë kirurgji plastike ose operacion plastik të hundës, Shqipëri ka një term këto prezentusit e përdojnë thune ka bërë plastik hundën. Edhe njerëzit mendojnë që se ka hundën e vetë, po ka fut materiale plastike. A i vetëm e ka modeluar hundën. Do thot i ka dhe një formë tjetër më të pëlqyshme për personin fjalë, dhe jo se ka vendosur materiale plastike. Kjo është kirurgjia plastike, ka të bëjë me modelimin, dhënjes formës më të përshtatshme, më të bukur të pjesëve ose aspekteve të ndryshme të trupit. Pastaj në kirurgji plastike përdoren edhe materiale plastike, siç përdoren çdo deg tjetër të kirurgjisë. Përdoren rrjetat në hernjet e barkut, përdoren protezat vaskulare të enëve të gjakut në kirurgjinë e enëve të gjakut, përdoren nyjet artificiale të ortopedia që kanë probleme me artikulacionet, edhe në kirurgji plastike mund vendosen proteza në gjinë rast nevojës të rritjes për masave gjirit në rastet të caktuara, po çdo operacion plastik nënkupton vetvete vendosjen e materialeve plastike. Jo, absolutisht, qëllimi primar është dhënia e formës dhe rregullimi i formës dhe funksionit. Kirurgjia plastike është shumë e gjerë. Po kemi një paletë të mundshme, domethënë edhe për shumë trajtime dhe shumë lloje të kirurgjive. Madje mos themi tani edhe të jasë modelimeve të ndryshme, ndërhyrjeve të ndryshme, qoftë në hunë, në buzë, në sy, në veshë, kështu me rapor. Kirurgjia plastike nuk është vetëm kirurgjia estetike. Do të thotë kirurgjia estetike është një pjesë e kirurgjisë plastike. Një pjesë varet edhe nga tradita që ka klinika. Për shembull në një pjesë të madhe të klinikave të kirurgjisë plastike ne merrim me kirurgjia plastike merret edhe me kirurgjinë e dorës. Do të lëndimet e dorës që vijnë kujdestari vijnë kirurgji plastike. Prerjen e tendineve ndryshme që lëvizin gishtrinë, nervave periferike. Nuk shkojnë në ortopedi? Jo. Ortopedia nuk merret me një pjesë, është fushë e ndërmjetme. Ortopedët merren me kirurgjinë e dorës me patologji kronike zakonisht. Domethënë ka dosmundje 2-3, kontraktura, karpal tunel, por ato janë një pjesë e vogël e kirurgjisë plastike. Domethënë primatin e kirurgjisë dorës, hand surgery, që quhet e kirurgjia plastike. Ne bëjmë çepjen e nervave periferike, ndoshta do kemi ndonjë rast është shumë interesant se si mund të riçepen nervat dhe kanë funksione shumë të mira. Besoj që do na mundsoni realizimin e një misioni të këtij ndonjë të hënë tjetër. Patjetër. Por është mirë që e përmendët për ata që nuk e dinë se nëse kanë ndonjëherë ndonjë lëndim të ose prerje të gishtit. Pacienti drejtohet tek ju, të mos humbin kohë, të shkojnë në klinikën e ortopedit. Pacienti drejtohet fillimisht se ato janë raste urgjente, domthonë lëndimet e dorës janë kirurgjia e dorës një pjesë e madhe për bën urgjencë. Ato drejtohen urgjencën kirurgjikale, pastaj mjeku kujdestar që është në urgjencë e din bën triazhin, thret kirurgun plastik. Do të lëndimet e eshtrave të vogla dorës, tendineve, nervave periferik, edhe të enëve të ekstremitetëve, enëve të gjakut i bëjmë ne. Përveç kësaj ne merremi edhe me pjesën onkologjike të lëkurës dhe indeve të buta. Ne trajtojmë tumorët benigne dhe malinje të lëkurës dhe indeve të buta, kancerët e ndryshme. Edhe këtu kemi një lloj ndërthurje me kirurgjinë maksilofaciale, por zakonisht kur ka infiltrim të kockave ose strukturave të fytyrës, atëherë i dërgojmë atje pjesën më të madhe që kanë të bëjnë me lëkurën dhe indet e buta i trajtojmë ne. Merremi me djegjet,
Merremi me rekonstruksionin ose rindërtimin, mbylljen e plagëve të ndryshme të mëdha nga aksidentet, nga djegjet, nga infeksionet, nga mbasheqjes tumoreve, merremi edhe me kirurgjinë estetike. Do thotë kirurgjia estetike është një pjesë e kirurgjisë plastike. Është një kirurgji me trend në rritje, ka kërkesa gjithnjë më të mëdha, është një pjesë e gjerë, një gamë e gjerë operacioneve, aty përfshin korrigjimet e çrregullimeve të ndryshme të hundës, të veshëve, të gjirit, të barkut levarur, liposukcionet, plagët e ndryshme. Realisht është një fushë që po gjen gjithnjë përdorim më të gjerë dhe po vjen duke zhvilluar. Nëse nuk gaboj, ju më tepër po merreni kohëve të fundit me kirurgjinë rinoplastike, që do të thotë çfarë? Po, rinoplastika është kirurgjia estetike e hundës, operacionet estetike të hundës. Unë merrem me gjithë kirurgjinë plastike dhe merrem me gjithë kirurgjinë estetike. Realisht operoj edhe operacionet estetike të gjirit, vendosjen e protezave, zmadhimin, ngritjen, zvoglimin e gjirit, barkun e levarur, heqjen e plagëve ndryshme, liposukcionet, facelifting, por punoj shumë operacionet e veshëve patjetër, sa ato janë ndoshta teknikisht edhe më të thjeshta, por punoj shumë edhe kirurgji estetike të hundës apo rinoplastikën. Doktor, për hir të shikuesve tan, ne do shkojmë tani me ato fotografi, ato slajde të cilat ju normal na i siguruat dhe u munduam ne që ti rregullojmë disi, që të shohin edhe shikuesit se për çfarë teme po flasim sot dhe besoj që kur do i kalojmë atë ne do kemi edhe çështje tjera, pyetje tjera që kanë të bëjnë qoftë me mënyrën për cilën ju do flitni, por pasaj për cilat raste, cilat persona mund t'i nështrohen, në cilat raste nuk guxojnë t'i nështrohen, e kështu me radhë, por që të kemi ndoshta pastaj edhe linje telefonike të hapur, do mundohemi që në pjesën e parë të emisionit t'i kalojmë këto fotografi, duke parë se çfarë në të vërtetë është ajo për cilën jeni sonte këtu, për çfarë do na flitni kështu me radhë, dhe shpresoj se nuk do të jenë fotografit aq të ashpra dhe me shumë gjak, nga se ne ndoshta mund kemi edhe fëmijë të cilët na ndjekun. Urdhoni doktor, tani ju ngelet juve të na tregoni çfarë po shohim. Kam marrë të përgjigjem pyetjeve tuaja, këto janë disa raste për të sqaruar, sepse shpesh pacienti para se të vi lexon në internet edhe pyet a i bën metodën e hapur apo metodën e mbyllur. Aty slajdi i parë tregon të dallimin, kjo është metoda e hapur. Do thotë metoda e hapur ka, është më e re, por ka gjithnjë zhvillim më të madh. Ky është dallimi. Me metodën e mbyllur bëhen dy prerje nga brenda dhe punohet me imagjinat më në mënyrë të themi më të verbër, pa qasjen struktura. Ndërsa në anën tjetër kemi dy fotografi nga metoda e hapur, që është, ne themi, kirurgjia është arti të ekspozuarit. Do thotë që ta zgjidhësh një problem duhet ta ekspozosh. Këtë na mundson kirurgjia e hapur. Kjo është përparësia e kirurgjisë të hapur. Unë punoj mendoj metodën e hapur, rinoplastikën e hapur, e cila mundson ekspozimin e strukturave dhe zgjidhjen problemeve tyre. Në radhë parë përparësia kryesore është e maja e hundës. Me metodën e mbyllur, shpesh që përdorin notorinolaringologji, më shumë zgjidhen deformimet e kurrizit të hundës, deviacionet e hundës, por qasjat e maja e hundës shumë e mangët. Ma pa thënë një profesor në Hamburg, edhe ai kishte pas një profesorin e vet që metoda e mbyllur është klasike, edhe ai kishte thënë që metoda klasike vetëm ajo duhet bëhet, është më e mira, është kështu, është ashtu. Tha kur e takova me një konferencë pas 15 vjetëve ligjëronte vetëm rastet e operuar me metodën e hapur. Më në unë jam jetar i metodës të hapur, sepse kryon mundësi shumë të mira për puna dhe rezultate shumë është më e lehtë si operacion, apo metodë? E lehtë është ajo që e ke praktikuar, këto janë rastet të pacientve të operuar, mund të shkojnë, mund të shofin dalimin para dhe në basë operacionit, dhe në gjitha janë rastet të operuara me metodën e hapur. Dallimi metodës mbyllur dhe të hapur është që përveç prerjeve nga brenda në metodën e hapur bëhet, ndoshta është fotografia e gjerë dhe nuk ka dalë plot, në metodën e hapur bëhet edhe një prerje poshtë lëkurës dhe ekspozohet gjithë struktura. E të shti është qështje e përvojës të një mjeku. Të shofim vesh, s'pa kune jo, për është fotografia ndoshta ka dalë shumë e madhe dhe del vetëm pjesa ansore, ndoshta është një... Rregull, ta keni parasysh se megjithatë është emisioni që vetë dhe mbaret kompjuteri se kusi e ka ka fotografin, po. Çështja e centrimit të fotografive. Ne kemi rezultate shumë të mira, është metoda e hapur është gjithnjë edhe në ekspansion edhe kudo në botë kur merr pjesë në konferenca, është metoda e preferuar e kirurgëve. Rregull, a vazhdojmë prapë me slajdet ndërkohë pastaj regji? Doktor, prapë po shohim këtë. Për shembull se si hiqet ajo maja ose kurrizi i madh i hundës, dhe në përmes një instrumenti ne arrim të heqim
atë që është më ekspozuar dhe problemin kryesor në shumë të në rasteve, sidomos të kundat e mëdhaja, që është i përbërë nga kërci edhe nga kockat. Kjo është pjesa e cila hiqet me operacion të hapur. Duke qarë që realisht ne kemi qasjen gjithë hundën. Kjo është pjesa e materiali që është i që kurrizi hundës, që është i ekspozuar edhe që krijon pamjen e një hundje të madhe. Ndoshta mund dalim të fotografi tjera. Besoj që po. Të komentuar. Kjo është një rast tjetër. Kjo është metoda e hapur edhe njërë. Këtu të regon devijimet e hundës. Mund të shifni në anën e djath të timet, paktën. Me ngjyrë të kuqe është të reguar në njërën anë është zona e mbyllur, në njërën anë është zona e qelur. Këto janë devijimet mesit të hundës që shkaktojnë probleme në frymarrje. Që është e domosdoshme, jo vetëm si arsye estetike. Është smundje, është problem funksional. Këtu në anën e majtë të pacientit, në kanalit pacientit ka blokim të rrugëve të frymarrjes, edhe ne bëjmë korrigjimin ose drejtimin, shpesh edhe e heqim atë pjesë të tepërt për të liruar kanalin e frymarrjes dhe me këtë përmirësohet edhe frymarrja. Duket këtu në anën e djathtë të pacientes, nëse në anën e majtë të ekranit, ka blokim për shkak të devijimit. Këtu mund të shifet në pjesën e poshtme, mund të shifni me ngjyrë të kuqe që shënuar mesi hundës, ndërsa me ngjyrë të zezësht se si septumi del në anën, anash edhe blokon hundën. Kjo është në pas korrigjimit pjesa fotografia poshtë, ndërsa lartë është doën para operacionit. I njëti problem, do mund të shifni mesin e hundës. Kjo është një operacion tjetër, të regojtë se si bëhet zvoglimi i majës të hundës, pacienti ka majën e hundës, mjaftë të dalë, ta që me metodën e mbyllur kjo nuk arrihet bëhet. Faktikisht ne e presim kërcin e pjesës të majës të hundës edhe palosim atë njërin mbi tjetrin. Edhe me këtë ne arrim që ta zvoglojmë atë. Ja, kjo është mbas prerjes, vendosja e njërit kërc mbi kërcin tjetër. Këtu bëhet palosja, qepja njërit mbi tjetrin edhe të shohim pastaj dallimin para edhe pas operacionit. Besoj që do e kemi tani është dallimi dukshëm. Kjo është qepja, ndërsa fotografi e fundit e kësaj. Nuk e kemi fotografinë para dhe në pas operacionit. Do, është anë ndërkohë nëse shetë, me gjithatë e kemi përrasish po, se për çka po flasim, apo jo, po. Tek pacienti duket e dalimi, maja hundës është shumë e dalë para operacionit, ndërsa në pas operacionit ka një zvoglim të theksuar. Këto janë graftet, është i shpesh ne shërbejemi gjatë operacionit me copsa që i marrim, do me në kërce, këtu kemi një fascie mbrapa veshit, cilën e marrim për të mbuluar defekte ose për të korrigjuar deformimet ndryshme. Kjo është fascia, themi ne, është mbështjellësi muskulit të pjesës ansore të kokës, mbi vesh. Kjo është pjesa ku është marrë mbështjellësi muskulit dhe pjesa poshtë është marrë kërci i veshit. Ku e përdorni këtë, doktor? Po në deformimet ndryshme, për të mbush shpesh, kjo është brinja. Shpesh kur kemi, do të thënë, gropa, deformime të rënda të hundës nga trauma, nga lëndime, kjo është mënyra se si mirret kërci i brinjës, dhe me një prerje disa centimetra, zakonisht me rrët kërci i 5, këtë është marrë kërci brinjës 6, edhe pastaj jo modelohet pritet në copza, për ti dhe ndoshta do kemi mundësin të shofim pastaj jo disa raste konkrete se si është pregaditur kërci për të korrigjuar deformimet e ndryshme. Këtu kemi plot materialet marra poshtë që tregon se ne shpesh nuk, do më zakonisht nuk hidhet asgjë që nxirret. Kjo është një rast interesant i korrigjimit, mund të shifni një deformim nga një lëndim në fëmijëri, me një deformim me penges të madhe në frymarrje. Mund të shkojnë pak më shpejt fotografitë që se mundet. Ka një deformim të madhe dhe ka një penges të frymarrjes me një blokim pothuajse të plot të kanalit të hundës. Edhe këtu jemi është dashur ta heqim komplet atë strukturën e septumit dëmtuar dhe të marrim kërc prej brinjës për të krijuar septumin atë mesin e hundës të re, që edhe do t'i liroj kanalet, po edhe do ta rregulloj estetikisht pamjen e hundës. Kjo është pamja e hapjes të hundës dëmtimit brendshëm. Është marrë leja e pacientes për ti... Po, këta theksojmë se i kemi marrë leje, do me thënë, gjithë pacienteve, po, që do i publikojmë sonte si foto. E kjo është pjesa e kërcit që meret prej brinjës, është pjesa e kërcit brinjës 5, e cila pastaj pritet në pjesë të ndryshme për të krijuar septumin, për të krijuar strukturën që është e dëmtuar. Më tepër kjo është si prita që do të thonë pjesa e kërcit tash pritet në copsa dhe bëhen formë shtylla, të cilat pastaj qepen me njëra tjetrën, fiksohen për të ruajtur stabilitetin
do ta shohim thashë janë në fotot viusa, do ta shohim pamjen në fund mbas operacionit, domethënë mbasi çesmeve. Do ta mund ta shohim këtë në mes, domethënë është pjesa e kërcit që u mor prej brinjës, është vendosur në mes. Kemi edhe një pamje edhe më të mirë në vijim. Shohim tani. Nuk para pëlqejt kemi qëtësi në studio, doktor ju në ndërkohë. Ja, kjo është pamja, mund të qëmë se si është vizatuar fillimisht me ngjyrë dhe është piketuar se qarë për masash do të ketë. Kjo është komplet hunda e re, septumi i ri, që kryon strukturë dhe stabilitet dhe përveç tjera e liron edhe kanalin e frymarrjes. Kjo është pamja në basë operacionit. Me atë që morëm kërcë prej... Këtu morëm, do me thënë, kërcin, apo? Po, kërcin e brinjës. Brinjëve. Kërcin e brinjës është një rast, në Maqedoni nuk e di, do me thënë, sa është përvoja e madhe, po që po e përdorim edhe që po jep rezultate shumë mira, si do me rastet e randa të dëmtuara. Kjo është rast pak më specifik. Kjo është një rast tjetër. Kjo paciente është operuar nga kolegë tjerë vite për para, ka një deformim të lindur të hundës, e kjo është pamja para dhe në basë operacionit, të është do të tregojët se si është arritur të vjetë nga të gjendje në basë operacionit. Kjo është rasti kur marrim fasje nga pjesa mbështjellësi i muskulit, në pjesë sensore temporale e theminë të kokës, edhe pjesën kërci i veshit. Kjo është marrja e fasjes mbështjellësi të muskulit. Kjo na shërben si mbështjellës e kërcit, cilin do ta grimcojmë edhe do ta fusim brenda si një formë thellësi, e thesi. Kjo është kërci i veshit, ndërsa kjo është fasja e muskulit. Besoj që pastaj nuk do kemi ndonjë problem pas çepjes këtu në këtë pjesë. Absolutisht, pas veshit, çepja bëhet, kjo është grimcimi, domethënë atë kërcin që e morëm nga veshin e grimcojmë copa shumë të vogla, në vesh nuk lihet, domethënë nuk mbetet sepse është pjesa që është në kontakt me kokën edhe nuk dehetohet defekti. Ne do na i sharroni këto pasi ti ndjejmë. Patjetër, edhe prerja është nga mbrapa veshit edhe nuk duket fare, domethënë ajo nuk është shqetësimi i pacientit, kjo është grimcimi i kërcit, domethënë gjithë ato kërcë që morëm nga veshë e grimcojmë copa të vogla edhe e fusim në një shiring, shplic si shifet, edhe shiringën pastaj e derdhim për mbajtjen në fasje e cila shërben si mbështjellës, si në formë thesi. Edhe atë pastaj e fusim në defektin e hundës për ta mbushur. Dhe do të shofim rezultatin final që është shumë i mirë dhe në kur i kontaktova me tjatin e pacientës për t'i publikuar, pyta, ka mundësi, tha, lirish doktor, unë t'ja pleje, ne t'a dim për nderë dhe është gjemë e vogë që mund të bëjmë t'ja pim leje. Doktor, kjo është urna, mbushja, dhe vetëm të shofim rezultatin pas taj në fund të operacionit. Shofim këto kjo është, pra. Të shqisë se si rotullohet kjo fasja, thamë, mbështjellësi i muskulit, për të shërbjës një loj qesi, një loj thesi, për të imbajt ato kërcet grimcuara. Kjo është ajo thesi që thamë kushtimisht i pregaditur me materialin kërcor. Ajo materiali kërcor shërben për të mbushur ato defektet e hundës që i pamë para operacionit. Kjo është pjesa kur është futur mbrenda, edhe e fiksojmë me një qepje, me një pe cili del jashtë dhe hiqe ditën e 5. Kjo është ende në operacion, kjo është pamja që e pamë para dhe në basë operacionit, të të që dëshovë një pamja ansore, dhe mështë si duket anash. Ma mërmenja të dojë kemi në foto? Êshtë një pamja shumë e mirë, dhe mështë që ka një rezultat shumë të mirë. Kjo është pamja në basë operacionit. Ende është u unda e ajntur, po dalimi me pamjen para operacionit është evident. Këto janë copsa tjera cilat ne i marim për të zgjeru kanalet e hundës, ja është një rast kur, në që fëse shif një anën e djath pacientes, me shigjet ku që është e kolabuar, ka rranë, pacientes mund marre frym, edhe ne marrim një kërcë në formë shiritje dhe vendosim si në këtë pamja anash, edhe kjo shkakton në zgjerim, saj mund të shif një pamjen tjetër, në basë operacionit është hunda komplet e zgjeruar, dhe më dhe në kemi arrit qëllimin e saj. Kjo është një rast tjetër, në e bëjmë nga njerë grimcimin imcor të kërcit të hundës, edhe atë e lagi me një pik gjak që shërben si një material në gjitës, edhe në shërben për të mbushur defekte ose pa barazit të ndryshme, sëpse jasë ngrijet, është e kërci grimcuar me një pik gjaku ngrinë edhe mund ngrijet si tërsidë, edhe të përdoret për të mbuluar deformimet ndryshme. Kjo është kirurgjia e grafteve, e themi ne, grafte janë si transplante copsat ndryshme, kërcë, fasje, kockë, që miren nga pjesë të ndryshme edhe përdoren për të korrigju defektet ndryshme të hundës. Kjo është një rast me një kolabim ose rënje të një rasant të hundës,
nga një deformim i lindur me buz të prerë dhe kemi marrë një pjesë të kërcit e kemi përdorë si shtyllë në cilën i kemi fiksuar dy anët dhe me këtë kemi arritur ngritje pastaj të pjesës të hundës, ngritje të majës dhe një farë simetrie, përmirësim të simetrisë të hundës, po edhe korrigjim të funksionit të saj. Pas këtij bloqi do të bëjmë pauzë një çik nga fotot që ndalemi edhe në disa çështje për të cilat mendoj se duhet të na jepni përgjigjen. Po regjia varet kur përfundon ky blok. Kjo është ka ana e djathtë e pacientit është pak më e gjerë, kështu që kemi bërë një prerje në pjesën e poshtme, është atë fotografia tjetër të shifet i heqje të saj, për ta ngushtuar në mënyrë që ta bëjmë dy hapjet e hundës të jenë sa më simetrike. Dhe në këto janë manovra të njoftura, cilat ka një rezultat të mirë, dhe në kjo është pamja në basë operacionit që kemi një simetri relativisht mirë të dy hapjeve të hundës edhe të majës të hundës që ka një rezultat të mirë. E kjo është një rast tjetër, tjetër për të regu që ju gjithmonë punoj me estetik të hundës, ka raste me këtë si një rast me një kancer të hundës, me një kancer që ka infiltru, ka depërtu në thellësi për një kohë gjatë, edhe ka kap edhe murin e hundës, edhe mukozën e hundës, jemi detyruar të bëjmë një heqje të gjerë, një pastrim të madhë. Kjo është defekti mukozën e hundës që duke dhe kemi komplet hapje të murit të hundës, e cila në basë qepjes pastaj, ne kemi përdorë edhe këtu kërcë të marrë, me shigje të regojtë kërcë i marrë nga kërcë i hundës. Kjo pastaj në shërben për të rrujtë stabilitetin, se ndryshe do fundoset ajo indi edhe do të blokoje frymarrin. Pastaj për lëkurë, kemi marrë lëkurën e balit për të mbulu defektin, e cila lëkura pastaj rrotullohet, kjo është metoda indiane e vjetre trajtimit, që ka një rezultat shumë të mirë. Kështu rrotullohet nga bali poshtë, edhe këtë bëjmë qepje. Pastaj me ballin, pastaj do të ndonë na tregoni. Ne do kemi shenjë apo jo po. Po kur mbetet plaga të rembulojmë me lëkurë nga vende tjera, po këtu në këtë rast kemi arritë ta mbulojmë komplet. Këtë rast ne nuk mund ta presim pjesën e lëkurës që lidh me ballin. Kjo është pamje mbas operacionit, sepse ajo vdes nga që s'ka gjak. Ne e lëm 3-4 javë në atë gjendje, pas 4 javësh pacienti vjen edhe bëjmë prerjen e asaj urës mes ballit edhe hundës, edhe kjo është pamje e pacientit që vjen duke u përmirësuar vazhdimisht, edhe në fund ka një pamje, mendoj një, edhe nga ana estetike, edhe nga ana funksionale, është një rezultat shumë i mirë, me cilën pacienta është shumë e kënaqur, ka një frymarrje shumë të mirë, nuk i pengon për asgjë. Edhe në fund të sërish të fotografia po para dhe pas operacionit. Pushojmë pak nga slajde, doktor. Ju lutem, ndoshta për ju është një punë e përditshme, për ju është një punë normale, por për ne si laik të mjekësisë, ose që ndoshta pak kemi zemër më të dobët, nuk mund të shohim këtë që intervenime, do me dhënë, për cila ndoshta mu këto që ndoshta nuk e dim se që kanë dollë, ose që kanë apret, ndoshta edhe ngurojmë që të vim, edhe nëse kemi nevoj, do me thënë, nëse kemi devijime të ndryshme të cilat janë problematike për frymarrje, tumore të ndryshme në unë, për rreth hunës, në fytyrë, në sy, e kështu me radhë, ngurojmë se nuk dim që ka ndodhë krejt aty. Thatë se nuk hudhet asgjë që nxiret. E, ju e dëshmut me atë se bëni kombinime të ndryshme, materiale dhe pastaj i përdorni ato. Sa zakonisht zgjat një ndërhyrje e këtij? Sa kohë duhet për të trajtuar? Dhe a do të thotë se çdo herë është i suksesshëm kjo operacion, doktor? Dhe nëse kemi nevojë të përsërisim deri çdo rast është i veçantë. Më ka operacionin të hundës që zgjasin 1 orë gjysmë, ka që zgjasin 5 orë gjashtë orë. Domthonë rastet me grafte, domthonë hundët që operojnë për herë të parë janë më të thjeshta, edhe në përgjithësi korrigjimi shkon me ato struktura që ka hunda vet. Ndërsa rastet me lëndime të rënda, me trauma të rënda, me deformime të rënda, me rioperime ka nevojë shpesh për përdorimin e grafteve. Këto pastaj janë operacione të gjata që zgjasin 3, 4, 5 orë më shumë. Domthonë varësisht prej vështirësisë të rastit. Është operacion që keq kuptohet në popull, mendojnë që ka dhimbje të mëdha. Domethënë ndoshta ashtu kam dëgjuar edhe unë, ndoshta edhe për këtë arsye shpeshherë ndoshta kemi prolonguar disa intervenime që ndoshta edhe i kemi të nevojshme. Jo, ndoshta është ashtu, duket shumë traumatike aspekti teknik, por bëhet fjalë për njerëz që kanë kryer shollim fakultet 6 vjet, kanë kryer specializim 4 vjet. Kanë punu 4 vjet tjera që të marrin drejtën për subspecializim, kanë subspecializuar edhe 2 vjet tjera, kanë qenë qendra të ndryshme të dhe dini po doni të thoni se çfarë po bëni po botës dhe ka që un 15 vjet jam kirurgji plastik, mbi 15 vjet, 16 do të bëjmë tash
pas disa muaj, dhe merrim me këtë në përditshmëri, domethënë janë një cikël, një varg operacione shtilla. Kjo nuk do thotë që çdo gjë është ideale. E ja, këtu do me thënë, nëse eventualisht kemi komplikime, ose nuk e arrimi atë që duam, çfarë ndodhë pas taj? Në që fse hyni në internet dhe kërkoni quhet rinoplastika sekundare, secondary rinoplasti, të shifni që në Evropë 15-20% e pacientve kërkojnë operacion të dytë. Në çdo i 5-ti, i 6-ti pacient i operuar për hundën kërkon operacion të dytë. Se, nuk janë të knaqur apo çka? Po nuk e di, tek ne trendi është shumë i vogël. Dan numri i pacientëve që kanë nevojë për rioperim është shumë i vogël, nuk do thoja se ne i bëjmë më mirë se ata edhe dim më shumë se ata, por mendoj që ka të bëjë me mentalitetin e pacientit. Tek ne pacienti vjen me kërkesa konkrete. Do të thonë di çfarë kërkon, ka nevojë reale për korrigjim të hundës, edhe arritja e qëllimit ndoshta është shumë konkrete. Edhe ne gjëja parë që bëjmë në kontaktin me pacientit kërkojmë një bisedë, një konsultim për të pa dëshirat e pacientit dhe për të sqaruar se sa mund të përmbushen dëshirat e tij me këtë ndërhyrje kirurgjikale. Nuk mund t'i premtojmë pacientit diçka që nuk mund të arrijet. Në perëndim, kjo është një trend shumë i madh, njerëzit qëndrojnë edhe ekonomikisht shumë më mirë, edhe kërkojnë operacione të tilla edhe për gjëra të vogla, ndoshta edhe të tepruara. Mund ta mirni Michael Jacksonin, domethënë që ka bën ndoshta mbi 10 operacione që në fund ka përfunduar me një rezultat aspakt të mirë, por trendi tillë është që kur një Michael Jackson i ofron një kirurgu 100.000 euro për ta bërë një operacion, cili do ta refuzonte për atyre në Amerikë, domethënë. E tash i bolloku i jetës perëndimore dhe trendi për të kërkuar korrigjime imcirash i bën ato që të kërkojnë rioperime, operime më të shpeshta, mendoj unë, ndoshta tek ne kemi pacient më të kuptueshëm me kërkesa më reale, që ndoshta edhe ne nuk merremi me pacientë që kanë kërkesa të tepruara që nuk janë realisht të përmbushme me operacionin. Edhe arrim të kjo që nuk keni ndonjëherë kërkesa të ose përsëritje të operacionit. Jo, unë do të gënjeja nëse do nuk ndodh, do nuk mund të ketë ashtu ti edhe për infeksionet në plak. Unë ju them një gjë, unë nuk gënjej pacient kur thon pacientët sa na garanton, unë s'garantoj asgjë. Më nuk garantohet mjekësi. Mjeku që garanton gënjen, më në garantohet kur blen frigorifer edhe të qëllon i prishur tje për tjetër. Po, jo, ke 5 vjetë garantës, jo, se zdo të prishet, po se po të prish do të akthejnë ato, se do të regulojnë. Ato janë gjera brenda të mundshme, se dhe në qendrat më të mëdhaja të kirurgjisë botërore, të shkosh, nuk ka qendra që e ka shkallën e infekcionit zero, ose që s'ka një rast për hemorragji. Do të mund të ketë më pak, mund të jetë diku 3%, diku mund të jetë 1%, po 0% nuk ka. Do të thonë, ajo është flasim mes absolutës edhe relatives edhe mes ideales edhe reales. Do të thonë, secili ne synojmë idealen, por jemi të vetëdijshëm për atë që është reale. Vetëm ti përkujtëm shikuet si se linja telefonike janë të apura dhe shpresoj se do kanë pyetje në adres të kirurgut plastik ose kirurgjisë plastike, estetike, pavarësisht se a keni probleme dhe keni nevojë për një kirurgji të kësaj fushë. Shfrytëzojeni rastin, linja telefonike janë të hapura, mund të pyetni për gjithçka që ju intereson. Doktor, shkojmë edhe me bllokun tjetër të fotografire në Angeli? Nuk e di si i kanë kombinuar, se pash një grup ishte ndërprerë, nuk e di. Në rregull, nëse kemi, nëse jo, atëherë vazhdojmë me. Këtë desha të them se tek dhimbjet e përmendëm, faza e rikuperimit. Jo, nuk është, domethënë. Për dallim nga vendosja e protezave në gjip, për shembull, që është një trup i huaj në një hapësirë që s'ka ekzistuar, edhe shtypja e indeve është shumë e madhe dhe ka dhimbës të shprehur, bila e qëndrimi në spital një dy ditë është pikërisht për shkak dhimbjeve. Operacionet e rinoplastikës përgjithësi janë operacione me dhimbje të lehta, pa ndonjë tendencë intensiteti të padurueshëm, s'bëhet fjalë, por edhe nuk ka dhimbje të mëdha. Më shumë është problemi i ëntjes edhe i mavjosjes, domthonë mbas operacionit. Sa kohë gjatë si duhet të sillemi? Rikuperimi, ajo marrja e vetes që pacienti mund të kthehet në jetën e përditshme edhe në punë zgjat diku 2 javë. Më në ëntjet e vogla, shërimi i plot i hundës për të parë rezultatin final të hundës duhet rreth 1 vit. Shërimi i ndeve të hundës bëhet gjatë periudhës 1 vjeçare. Por ëntjet të mëdhaja edhe mavjosjet të mëdhaja kalojnë brenda 2 javëve të para. Këto janë më të shprehura kur ne kemi të bëjmë me thyrje të pjesëve ansore, kockave ansore të hundës, sidomos në rastet me
kurriz shumë të madh, sepse kur e heqim kurrizin e hundës, siç e treguam në fotografi, aty mbetet grop edhe zbrastir, e cila për të mbushur duhet thyen pjesët anësore të kocinve edhe të eshtrave, cilët pastaj duke rënë e mbyllin ata zbrastirën që mbetet. Por kjo shoqërohet pastaj me ajntja dhe mavjosja, e cila grumbullohet zakonisht për rreth syve, sepse lëkura është më e butë, ka hapësir më shumë mencindeve. Pjesa më e madhe atyre do të kalon në dy javshin e parë pacienti përgjithësisht. Kur mund të kthehemi edhe ne në përditshmëri pas intervenimeve të tilla, qoftë për shkaqe estetike, qoftë për shkaqe shëndetësore, pastaj llogaritet edhe si që çdo gjë varet prej operacionit, domethënë flas a bëhet fjalë për operacion të veshëve, të gjirit, të barkut, të hundës. Tek hunda. Cila është më e rëndë doktor? Te hunda? Hunda absolutisht, absolutisht domethënë hunda është operacioni më delikat në kirurgjinë estetike. Hunda është në mes të ftyrës, hunda bjen sy, një milimetër devijim është i dukshëm, ndryshe është për me veshët për shkakun. Ne kemi shpesh pacientë që të fare se vren reformën e veshit vetëm me ka qëllimin që të afrohet veshi mos jetë shumë i larguar nga koka, ose me barkun për shkakun, që është teknikisht shumë i thjeshtë heqja e barkut lëvarur. Ndërsa hunda është ndoshta organi që ka një numër shumë të madh variacionesh, më shbohen ndoshta edhe kompleks duke parë edhe në përditshmëri njerëzit rrug hundët e tyra, është e çuditshme se sa të ndryshme janë të hundët. Ka grupe të ngjashme, por çdo hund është e veçantë. Prandaj edhe për ta korrigjuar siç duhet, kërkon mjeshtri, kërkon art, kërkon përvojë, kërkon shumë përvojë, kërkon siguri, por që arrihet, nuk është se nuk bëhet. E atëherë, ju lutem, cila është procedura për të filluar? Pam se ishin, do me thënë, me anestezion total, e kështu me rrallë, qëfar krejt duhet, do me thënë, bëjmë që të jemi cigur se kemi nevojë dhe t'i nështrojmë i kësaj, a duhet plëcuar ndonjë kusht, a duhet jemi të shëndosh para si gjithash, pa shtypje të lartë, pa diabet, apo si shkon kjo? Prandaj jeni këtu, na sqaroni këtu dhe për pak ata të cilët janë dilemë se të i nështrojnë apo jo këtyre... Fotografit që i treguam janë aspektet punës tonë, do më thënë. Ne, kur i hapim strukturat e hundës, në kam krasu, kur ishe e vogël, babi dërgon të orën të ortari, edhe aje që monton të komplet, t'i habit e shëthoshe së mbeti gjë për e kësaj, edhe aje monton të e regulon të, këta bëjmë edhe ne, e hapim hundën, i hapim strukturat edhe korrigjojmë. Kjo ndoshta mund tjetë pak traumatike për njerëzit e zakonshëm, por është një punë që është caktuar të jetë ashtu, do më në kanë bërë me qindra vite përvojë që është profilizuar dhe janë përcaktuar standardet të tilla për të bërë. Tashti, kur flasim për pregaditjen para operatore, do më një përparësi edhe një të mirë ka kirurgjia estetike që ti mund të zgjedhësh pacientin. Do më nuk është operacioni detyrueshëm me çdo kusht kur ka rreziqe shumë të rënda për jetën ose shëndetin e pacientit. Përgjithësia e mira është që këto operacione kërkohen nga mosha të reja dhe pas mundje të rënda shoqëruese. Sepse një operacion i tillë nuk i vlen të bëhet për të rregulluar hundën tek një pacient për shembull në moshë i cili mund të ketë probleme të rënda me zemrën, me mushkrinë dhe mund të komplikohet, mund të rrezikohet jeta. Donë janë operacione estetike tek cilët i përzgjedhim, i përgatisim në bashkëpunim me anesteziologun, e cini ne shofim atë anën kirurgjikale të intervenimit kirurgjik, tërsa anesteziologu shef anën e shëndetit përgjithshëm edhe aftësisë të pacientit për ta përballuar një ndërhyrje të tillë. Në të shumtën e rasteve mjaftojnë disa analizat të thjeshta, do të thonë analizat laboratorike të gjakut edhe një rentgen i mushkërive, të cilat i kërkon anesteziologu. Po qëse në anamnezën e historinë e pacientit ka dhëna për sëmundje të tjera shoqëruese, atëherë mund të kërkohen ekzaminime të tjera më sofistikuara, një eho e zemrës, një kompjuter, ekzaminime të tjera të shtesë. Por si rregull të shumica e pacientëve, nga që kryesisht kemi të bëjmë me mosha të reja dhe mesatare që nuk kanë sëmundje të rënda shoqëruese, analizat laboratorike të gjakut dhe rentgeni mushkërive mjaftojnë për t'i nështruar operacionit. Çka me fëmijë, doktor, që kanë sidomos probleme me veshët? E dimi se kemi mjaft fëmijë, për shembull, që ndoshta i kanë veshët o më të mëdha se ç'duhet, o më larg vendit ku duhet t'jenë kështu më radhë. Si do e kishit komentuar këtë? Ta dija se do më pysni për veshët dhe së shë fotografi se janë me qindra e qindra rastet të operuara. Unë ta është bise spontane, do ju pysh gjithë ka që kam mendoj se do i intereson shikush, dhe do shtapse jo dhe mua. Po, lirisht. Është një problem i shpeshtë, në operacionet e veshëve janë gjithashtu mjaftë shpeshta, si kurse dhe operacionet e hundës. Ka një dalim që operacionet e hundës rekomandohet të bëhen bas moshës 18 vjeçare. Në Amerikë, ato ka një tendencë që operacionet e hundës të
fundës tek femrave, te femrat, nga që pjekuria arjet më shpejt, të bëhen bas moshës 16 vjeqare, tek meshujt 18 vjeqare, Evropa ndjek parimin që 18 vjetë edhe mund të operohet. Para moshës 18 vjeqare, që dhe mos para moshës 16 vjeqare, shumë e dëmshme sepse mund të hasin deformime të rënda. Vetëm në rastet kur pacienti ka probleme të rënda me frymarrjet, atëherë arsyetohet një ndërhyrje në hund për ta liruar frymarrjen. Në asnjë rast tjetër nuk rekomandohet pa arrit pacientin moshës 17 ose 18 vjeçare. Për veshët është ndryshe. Veshët operohen pas moshës 5 vjeçare. Veshët do presim, pastaj shohim çfarë pyetje na pret. Alo? Alo, ndërlo. Nëse na dëgjoni urdhroni, jeni në provita? A, një pyetje për doktore. Urdhani. Kur flej natën, kam problem me frymëmarrjen. Që pjesë e majtë, për shkak se nuk ma të gjithë, edhe veshi i majtë, edhe ma të nuk dëgjoj bashkëpisht. A mund të kje probleme me frymëmarrjes? Po. Të së shatë dekatë. Me gjithë se kemi një temë, kretë si shpak tjetër, po është e lidur, apo? Një rrëdhët e deviacionet e septumi që i përmendëm, dhe më thënë. Kështë i duhet gjetur lidhja shkak pasoj. Më duhet parë këto probleme që keni ju me frymarrjen edhe me veshin, a jenë të lidhur me një problem të hundës apo jo? Zakonisht bëhet fjalë për deviacion të hundës që pengon frymarrjen, pam disa raste, ku ka blokim të kanalit. Gjëja kryesore që duhet bëni është bëni një ekzaminim të hundës me fibroskop, i cili bëhet në ORL, klinikën e ORL-s është doktor Besim Zeqiri atje, kuadër mjaft i mirë, që mund ta bëjë një ekzaminim të hundës nga brenda, dhe po që se rezulton që ka deviacion, blokim të hundës nga shtrembrimi i mesit të hundës, atëherë mund ta operojmë në klinikën tonë pas një problem, kam operuar raste mjaft rënda, që kanë shkuar mjaft mirë dhe mund të korrigjohet. Kjo do të llogaritet si problem shëndetësor, apo? Pa tjetër, deviacionet e septumit të hundës, që shoqërohen me probleme të frymarrës, janë probleme funksionale të cilat mbulohen nga fondi shëndetësisë për dallim nga estetika e cila pagohet privatisht. Po që se problemet që përmendi të veshit lidhen me problemet e frymarrës të hundës, ato do qetësohen me zgjidhjen e problemit të hundës. Po që se ato kanë një bazë tjetër, ato duhet gjetë shkaku edhe të trajtohet. Faleminderit për paraqitjen, besoj se morët përgjigje nga mjeku. Doktor, në kuadrë të kësaj teme për cilën folje edhe ki, kemi për shembull probleme me devim të hundës, me polipe në hundë, zakonisht të trajtohen te ORL-ja. Radhëherë kalojmë në kirurgji plastike. Edhe do të thënë të veshët. Edhe këtu do të thënë jo të veshët e lamtash, vetëm nëse eventualisht të mosha në rregull. Do të thënë polipet dhe devimi. Polipet, devimi edhe kjo është problem shëndetësor, nga se problem në frymarrje kështu me radhë, por zakonisht këto operohen te ORL-ja. Jo, tash çdo gjë ka të bëjë, është një fushë ndërmjet, shpesh fushat tona kryqëzohen. Po, tash, jo, rastisht do të shpesh edhe nuk po dim se edhe me ortopedin, edhe me maksilofacialen, këtu kemi një kryqëzim me ORL-n, domethënë edhe ato operojnë devijime të septumit të hundës, po edhe tek ne jemi 2-3 kirurg që e marrim përsipër këtë gjë. Edhe kemi krijuar një përvojë shumë të mirë, domethënë të bile ka devime sepse mund ta marrësh me mend kalendime nga më të rëndat. Ne kemi shpesh me futbollistun kam operuar një varg futbollistësh, cilët kanë goditje me bryl nga kundërshtari, me top, me lëndime nga më të rëndat, me devime nga më të rëndat, me metodën e hapur, duke hapur komplet hundën, ekspozohet dhe rregullohet shumë më mirë. Edhe në ORL kolegët operojnë devime, ato e bëjnë me metodën e mbyllur, do të thotë nuk mund të flas për provojën e tyre. Dorasa polipet janë probleme që i operojnë kolegët në ORL, sepse ne nuk kemi. Por nëse kanë devime edhe polip mund të devimin e zgjidhim ne, polipet nuk i zgjidhim ne. Ne nuk kemi aparatura, thash edhe për fibroskopin, ekzaminimin e brendshëm të hundës, ajo bëhet në ORL, sepse ne nuk kemi fibroskop, nuk kemi aparatura të tilla që bëjmë ekzaminime të tilla për probleme të tilla shëndetësore. Estetikën edhe devijimet, nga që është kriju përvoja, i zgjidhim ne. Ndërsa për moshën e veshëve, nëse mund të kthehemi se nuk u përgjigjëm, veshët mund të operohen pas moshës 5 vjeçare. Do llogaritet që pak a shumë veshi ka marr formimin e vet, edhe është mosha parashkollore kur fillojnë ato ngacmime në shoqëri që mund të krijojnë probleme të rënda psiqike tek fëmijët e vegjël edhe ngarkesë emocionale, mbylljen vetvete. Prandaj veshët operohen pas moshës 5 vjeçare pas një problem. Unë kam operuar fëmijë 6 vjeç, 8 vjeç, 9 vjeç, por operohen edhe mosha më të mëdha, 18, 20, 40, kurdo që një person e shet nevojshme për ta rregulluar formën e veshit edhe nuk është i kënaqur me largësinë që ai vesh ka nga pjesa e kokës.
Eventualisht do një komplikim të mundshëm që mund ndodhë, por që korrigjohet sërish. E kanë edhe këtë opcion? Tek veshët. Jo, do ndalemi të hunda tani, po. Të hunda. Do vazhdojmë të hunda, se tha që për veshët do e nëmë do njerë tjetra, po se... Po, s'ka problem. Nuk ka problem. Vazhdojmë të hunda, doktor, se... Po, komplikimet janë të ndryshme. Ato mund fillimisht të kënë bëjnë me anestezionin e përgjithshëm. Vetë anestezioni është një gjendje specifike ku pacienti nuk merë frujnë vetë, po merë përmes një makine, për një aparati. Edhe e mund shkaktohet, dhe më dhe ne i themi atelektaz, bronkospazm, shtrëngim trukëve të frymarrës, penges, infekcione, ato janë problemet mundshme të çdo operacioni të kryer me anestezion të përgjithshëm. Pastaj vinë komplikimet e përgjithshme të çdo ndërhyrje kirurgjikale. Një infekcioni mundshëm, një hemoragji, një gjekderdhje. Dësa këto komplikimet specifike të hundës duhet pak durim, sepse për të parë rezultatin para prak të hundës duhet kalojnë dërnë 2 muaj, edhe shpesh do më dhe gjithë kësaj 2 muaj nga trauma, nga ajntja, pacienti mund të kalojnë faza kalimtare të fështirësisë në frymarrje, cilat pastaj me lëshimin asaj vindu kë e qetsuar. Ato, jo se bëhet fjalë për komplikime, po mund bëhet fjalë për kërkesat, cakturat pacientit që mund tjetë ose mund mos jeti knaqur me rezultatin e operacionit. Kje raste kur kirurgu ka ato dyshimet e vetën, dhe sa pacienti e shumë i knaqur. Dhe sa kje raste kur rezultati e shumë i mirë, dhe sa pacienti ka kërkesa cilat a i konsideron mund tjene dhe të tërkura. Doktor, pas gjitha fote duket lindën nga një pyetje. Do kthejmë tek pjesa që e pam, se si hoqë do me thonë pjesën e lekurës nga bali, se di si thatë e shpjeguat, e rutulluat, pas taj edhe prapë thatë se kthejet edhe pam se kthejet në gjendje. Pas taj edhe kjo pjesa këto heqja e kërckës prej këto si e kështë edhe njerë pak më detajisht, ose thëmë më saktë në mënyrë më të qartë për shikuesi, që do të thotë se me të vërtet, për ju në thash, është diçka e përdiqme, po kër i pan fotot aty, nxjerë për i këtu, fut aty, merë për aty, prap qep andej, qep këndej, edhe prap më delë se nuk kemi, a është kjo ajo, kirurgia plastike? Kjo është ajo, kirurgia plastike, jo materiale plastike, për është modelimi dhe një etrajtës. Më kujtove një fjallë, thotë, kirurgu plastik duhet jetë si Robin Hoodi, të marrë aty ku ka, tjape aty ku s'ka, ku ka shumic, ku ka tepic, në balë ke, së të mos të moshat më të mëdhaja që kanë kanceret tila, ke rudha, ke lëkurt levarur dhe ke mundësi të marrësh lëkurt të tepër. Se pam shfar kishit vërë dhe pastaj u kësim, si të kishim qenë normal, me të nëzonja ishte me të vërtet pastaj shumë lëkurt. Êshtë një paciente që është jeshtë zakonisht i knaqur edhe ku paskoj vjen viziton për një, thjesht për kontrol, për në knaqësin e saj, sepse ka vujtur një kod gjatë nga i problem që ka pasur. Dhe thotë, këto janë gjera që janë përcaktuar gradualisht, ka pas kirurg guximtar, që e kanë pas atë vizion dhe i kanë hyrë këtore gjereve dhe ka arë duke u përsosur vazhdimisht, duke u përmirësuar. Shumull rasti që pa me tralla janë Maqedoni rasti që operohen me brinjë me kërcë nga brinja, aty kemi një paciente që komplet mesin e hundës e ka nga një lëndim në fëmiri të shkatruar bile dhe hunda është val-val. Edhe kur hapet ajo, ajo është komplet strukturët dëmtuare, ti s'ke që farë ti bësh asaj. Duhet ta heqish atë, edhe kryojsh një strukturë të re. Kërcë është ajo, atër ideja është ku do merët. Veshi nuk ka atë shumë material kërcor, pra ndaj gjithmonë burimi më mirë në shpeshe përdorim edhe mesin e septumit hundës për të marë material, sepse mjafton një form lëje për ta lënë, një form të lës, të këthyër, ndësa pjesa e mesin mund merët, për kur kërkojt materialit tjilë voluminoz, atër brinja është dhurusi kryesor, donori kryesor. Edhe tek brinja që u kirurgët e kirurgjist plastike zjerë një pre? Po e ka të bëjnë bile ka raste nga njërë kur hapet kaviteti të rakale dhe është qështje që nuk duhet të kapinë emocionet, paniku e qepat e mbyllë dhe ajo regulojt një atë mirë. Ideja është këtu, do më thënë, kërci i brinjës ka mjaft material, që ose e pat e kishim darë në pjesë të ndryshme, edhe thuet që pjesa e mesit është macilësore. Nuk pata mund si shumë t'i analizoj se edhe nuk e ka macilek, besoni, doktore. E kemi nda në pjesë ndryshme dhe ato pasta e bëjmë në formë shtyllash, edhe cilat i fiksojmë njëra me tjetërën, kryojnë stabilitet, e liron kanalin e frymarrjes, jep formë hundës,
Edhe jep një rezultat shumë mirë. Një këshill, doktor, ose si do i kishit shtyr ata qytetar pa marrë parasysh të cilës mosh janë, që kanë tumore benigne në fytyrë, dhe jetojnë me ato, nuk i pengojnë, por ja që ka mundësi, do me thënë, të... A po, kemi rastet të shpeshta këtu edhe që vinë, do me thënë, që kërkojnë ndihmë edhe thjesht, mbase kjo i takon si problem shëndetësor, nuk duhet, do me thënë, paguhet ku me dica nëse nuk gaboj? Jo, nuk paguhen për... Kështu që do e kenë më letë, do me thënë, vinë. Së mundet malinje janë komplet mbuluara nga fondi shëndetësis, do në 100% pacienti nuk paguhen asgjë në rast kancerit të lëkurës, sarkomave, në dyshime malinje të... Se edhini dhe kemi puçraç të nga benigje të cilën ndoshta edhe janë mbulojnë syrin... Ndërsa për problemet benigne që i përdorni juve këto nishanet, lipomat, dhjami, gjendrat e yndyrës, ato pagojnë participim. Po me gjithatë 10% që është një sasi shumë e vogël, domethënë dikur shkon 1200 deri 2500 denar, është një shumë fare vogël, me të cilat mund të korrigjohen deformime ndryshme, gjëra që pengojnë, por ato janë një pjesë të madhe, janë probleme që janë kanë probleme estetike ose psikologjike, i rri mendja pacientit, e shqetson pamja, ato mund të korrigjohen, nuk ka asnjë problem. Po, keni raste të tilla kur vin tashmë? Absolutisht. Po. Ja. Pa fund, thashë ne në kirurgji plastike merremi edhe me pjesën onkologjike, do të tumoreve, të lëkurës edhe indeve të buta. Do të qoftë kanceret, qoftë indeve, kështu tumoreve benigne. Pyetje tjetër? Po, kemi pyetje shumë, vetëm tani e të shofim, a mund të shqipjus edhe për qështje tjera, jo vetëm për qështje në operacioneve të hundës. Po, në qëfar dush. Po, doktor, nuk do këthejmi të kë veshë tani, tham se do kemi ndoshta raste, nëse jo vetëm e ju, besoj që kemi edhe kirurg tjerë plastik, por gjithë një më shumë tash kove të fundi, do me thënë, kemi edhe pacientët cilët nuk ngurojnë, e dim se o e përrojnë hundën, operojnë edhe, ose bëjnë kirurgji estetike, e kështu. Por, qarë është ajo që mendoni ju se nëse në këtë emision e thoni, atër do e dim shumë më qartë dhe shumë më lehtë se mund t'i nështrojemi këtyre intervenimeve për çështje estetike, por pa pasur më vonë komplikime, se besom shpesherë kam dëgjuar se thonë çka, nëse tani, do me thonë, ndërhy ndonjë intervenim, pastaj si shkon moti, koha, ashtu do kem probleme, do më rrudhet fytyra, besom, janë gjitha këto, ne laikët që i mendojmë, i paragjikojmë këto çështje dhe në fund të ndoshta na bën që të mos vim për një korrigjim. Do të kthej pyetjen që më ka dhënë para disa viteve një kirurg amerikan kur e kam pyetur këtë për punën e faceliftingut sa do mbaj, domethënë, përvojën tuaj, sa ka zgjatë. E thonte, nuk ka rregull sa do mbaj që unë mund të tregoj ty se sa do mbaj dhe sa do lishoj, por thoshte që e para ajo kur nuk do të duket si çka qenë. Do të ndojet shumë më mirë se çka qenë. Dhe në qofë se ka një motor tjetër binjake, si ajo, ajo që është operuar, gjithmonë do jetë më e bukur se kjo që është operuar. Dhe thotë, kjo është ajo asëqarimi që bën, do të thonë njeriu vetvetiu me kalimin e kohës pson ndryshime, prandaj vjen plakja. Do të thonë rrudhosja, humbet indidhja mor, ka tkurrje, humbet elasticiteti i lëkurës, këto ndodhin edhe te pjesët e operuara. Por te një pjesë e operuar mirë, nuk ka pse, do të thonë të krijojnë probleme të tilla psikologjike. Unë shoh njerëzit ton shkojnë në vende të tjera larg Maqedonisë për operacione që fare lehtë bëhen kirurgjinë plastike. Unë them në kirurgjinë estetike, me përjashtim të hundës, që është shumë delikate, kërkon përvojë, ka variacione, ka hundat janë nga më të ndryshmet, edhe teknikisht ka vështirësi, operacionet tjera estetike, një numër i madh, teknikisht janë mjaft lehta. Me liposukcioni, barku i levarur, heqja e barkut, lëkurës tepërt barkut, vendosja e protezave në gjizë, zvoglimi i gjive, janë operacione që teknikisht nuk kanë ndonjë vështirësi të madhe, aq më shumë për një klinikë që ka krijuar një përvojë me dekada që operojnë këto gjëra dhe do të thonë brenda atyre parametrave të kuptueshëm të një operacioni, edhe të variacioneve të problemeve që mund të lindin çdo vend, sepse keni unë përmenda Michael Jacksonin, një njerëz që ka pas kulmin e mundësive, edhe ka pas një përfundim tillë, unë jam sigur që po të operoja e këtë stemin, nuk do përfundon të në të pamit. Për atë, dhe ja lem kohë, doktor. Krejtë, do me thënë, ajo që ndoshta është me rëndësi,
spaku për këtë emision, ju e thatë, për ja që tash sërisht kemi telefonat, shofim se zakonisht përparsi kanë shikuesit tanë, shofim se çfarë pyetje na pret. Alo? Mirë mama. Mirë mama, urdhëroni, jeni në Provita. Po më ndërson për këtë doktorin, mëso isa dika babaj vetë, o konë në shkarë me mu që ta tarta veti, veti mëso është... Jo. Jo, babi im është pediatër në pension, është në Struga. Nga Struga ka punuar gjatë kohë si pediatër në Prishtinë. Ka punuar në Struga, në Prishtinë, mandej në Ohër. Tash është pension për vitesh. Nuk do të thotë nuk qenka. A keni pyetje rreth temës? Jo, faleminderit, vetë ato vjeta. Dikat. Në rregull, ju faleminderit doktor. Do doja do të thonë minutat e fundit, ja, ikin minuta shpejt rreth asaj që ju mendoni se është me rëndësi të dim, qoftë për kirurgjinë plastike, estetike, qoftë për Në sugjeroni ndonjë gjë për cilën mendoni se ne, besoj se edhe ju si pacient, kure keni kontaktin e parë me pacientet, nuk din se qka i pret, që shi pret, qërë duhet dim ne për kirurgjin tjetër plastike, ose për këto intervenimet të cilat, ata që për kanë godzim, për vinë, edhe për i bëjnë. Të mos bjen prej propagandave, ose thashe themeve, tendencave, Sot, si do mos Shqipëri, do më thënë, kuzhinjerit i thuet shef, do më thënë, thuet ka bo plastik hundën. Edhe ka, është një qëroditje që s'ka kontrol, informacioni, se cili që ka një problem, se këto janë probleme individuale, pastaj, do më thënë, ka një interes përgjithshëm, por njeriu që ka problem real, me hundën, me veshin, me pamjen e veshit, me gjirin, ka një numër jashtëzakonisht madh femrave që kanë nevojë reale për vendosin e protezave silikonit. Kur nuk merresh me këtë, nuk e kupton se çfarë kompleksi dhe çfarë pasigurie ndjen ajo në jetë edhe në shoqëri edhe në përditshmërinë e saj, ose me gra që kanë lindur disa herë dhe kanë barkun e levarur, po edhe meshkuj që kanë rënë peshë dhe kanë barkun e levarur. Mëna është një problem i madh edhe psiqik, edhe emocional, edhe i gjitha aspekteve tjera. Në gjëja më mirë është konsultohen me njerëzit që merren përdit me këtë punë. Mëna është gjë thjesht konsultimi me gjithse kur po thoni gjë thjesht jo konsultimi kështu po për neve nuk na duket po nese konsultimi nuk duhet para jo ana emocionale domthon patjetër indin për ta rregulluar duhet hyrë deri aty edhe duhet prerë ajo duhet modeluar atë me gjithse ka një tarif të klinikës për konsultimet private ne nuk e zbatojmë realisht konsultimet i bëjmë pa pagesë edhe secili që është interesuar mund të vijet, marrë informacionin, të sqarohet për problemi që ka dhe për gjitha gjërat që interesojnë. Në regull, në adresë të shikuesve mesazhi i doktor Artan Dikës. Po, dera në klinikën e kirurgjisë plastike është e hapur, se cili është që është ka një problem estetik, mund të vijet, konsultohet, pastaj pacienti vendos për çdo gjë në shkrun, pacienti e zgjedh mjekun, Ajo, disa gjëra kërkojnë besim, kërkojnë siguri. Të është informacioni është pa fund, interneti është i hapur, njëri u mund të informohet dhe mund të vendosim. Realisht, të 5 vjetet e fundit ka një bum të kërkesave për kirurgjinë estetike, ka një shtim si prej meshkujve dhe prej femrave, kemi mjaft pacient tanë që jeton në botën e jashtme, ku këto operacione janë shumë shtrenjtë këtu, cilët vinë, kalojnë pushimet, kursejnë, kryjnë të operacionet dhe kthejnë, janë operacionet që thash në dorën e njerëzve të stërvitur edhe me përvoj teknikisht përveç operacioneve të hundës që janë mjaft delikate, realizohen mirë dhe nuk kanë vështirësi teknike, brenda suazave të mundësive të komplikimeve që i sqarojnë pacientit dhe pacienti është i informuar për mundësit. Unë të shtaj këto sidomas ata që kanë edhe probleme shëndetësore, me derime të ndryshme, më ndoj se mund të rrimë ata... Devimet janë diçka që erdo kurdo pacientin me kalimin e kose shtynë, sepse një pacient që nuk mund mbushet me frim, atë po them një sportist që vrapon në loj 90 minuta... Deshëm, apo ju e detyron dhe me thonë vetë faktë... Absolutisht do vit të regulloj atë problem. Në regull, doktor, falim derit për këto shqarime, për këto
informacione, besoj që shikuesit patën çfarë të shohin e të dëgjojnë, e ne besoj se ndoshta ndonjë emision të ardhshëm do të flasim për një temë më delikate, për cilën ndoshta edhe nuk e dia kemi folur ndonjëherë, nga se jo çdo herë kemi edhe mjek me të cilët mund të realizojmë tema të këtilla, siç është për shembull edhe pas lëndimit të gishtave, prerjes, ngjitjes, çepjes, kirurgët ju e dini atë, më mirë se si do bëni, po besoj se do e kemi edhe këtë temë, por ndoshta jo shumë shpejt, po megjithatë dyert e hapura do jenë për ju, edhe kolegët e tjerë normal. Unë jam i hapur, i me presë ftesat tuaja, jemi knaqur, nga njerë është në karakterin e disa njerëzve që kanë qef të tregojnë. Disa njerëz i shtynë shëtitjet i kthejnë në tregus rafimesh, mjekët kanë shumë për të treguar, është në që se do të tregoni më në këto dhe do ishin më shumë sa të Nasradinit, juristët, policët kanë se cili rafimin e vetë, çfarë do që ta shihni të arsyeshme, unë jam i hapur që të vi edhe të vazhbisedojmë për temën. Ju faleminderit. Faleminderit për ftesën. Gjithsesi, falëndrime shkojnë edhe në adresë të juën shikues të nderuar. Shihemi të hënën e ardhshme me temë dhe të ftuar tjerë. Deri atëherë, mirëmbajtje.